Përshëndetje shikues të televizionit publik, është ky edicion informativ i orës 22. Në një ceremoni të veçantë, presidenti Vjosa Osmani gradoi komandantin e FSK-s Bashkim Jashari në gradën më të lartë ushtarake, general lejtnant. Osmani tha se nami i familjes Jashari, besimi i tij në presidencë dhe qeveri, kanë bërë që Bashkim Jashari ta ketë këtë detyrë të madhe. Jashari ne uruan edhe kryeministri Albin Kurti dhe ministri i mbrojtjes Arment Mehaj. Në krye të ushtrisë Kosovës, si general lejtnant, erdhi pasar si komandantit legendar Adem Jashari, Bashkim Jashari. Edhe në këtë ditë ceremonie zyrtare të gradimit presidentja e vendit nuk e la pa e përmendur sakrificën e familjes që dha gjithçka për lirin. Namin e familjes suaj, familjes legendare Jashari, të ushtrisë lirimtare të Kosovës që ranë për lirin e vendit ton dhe uniformën që mbani, reputacionin e ushtrisë profesionale që e kemi ndërtuar bashkëmes praktikerët namë ndërkombëtar si pas standardeve të NATO-s, besimin që ne këtu në presidencë, qeveria e Kosovës, si dhe nënat dhe babalaret e burrave dhe grave në uniform që ju komandoni, bëjmë që të kemi pritshmëri të mëdha, por po ashtu që ju të keni përgjegjësi të madhe. Jashari në uruan edhe ministri mbrojtjes Arment Mehaj dhe kryeministri Albin Kurti për detyrën si komandanti përgjithshëm i FSK-s. Më 30 nëntor, pas propozimit të ministrit Mehaj dhe kryeministrit Kurti, presidentja Vjosa Osmani kishte emëruar Bashkim Jashari në vend të Raman Ramës. Bashkim Jashari kishte qenë angazhuar edhe në luftën e UÇK-s dhe së fundmi kishte qenë shefi inspektoratit të FSK-s. Kalojmë tek zhvillimet në kuvend. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë seancës së sotme ka deklaruar se sikurse në qeveri si ndryshime duhet të ketë edhe në sindikata. Ai tha se për ta forcuar shtetin duhet qasje të reja sindikale. Këto deklarime Kurti i bëri pasi u kritikua nga deputetët opozitar për qasjen e tij ndaj atyre që mbrojnë të drejtat e punëtorëve. Në kuvendin e Kosovës opozitarët thanë se Kurti po shantazhon e kërcënon sindikalistët. Në këtë seancë janë trajtuar edhe një varg çështje të tjera, ndërto është ngritur edhe shqetësimi rreth krizës energjetike. E hëna mblodhi në seancë plenare deputetët e kuvendit të Kosovës për t'i shqyrtuar 14 pika të rendit të ditës, por debati më i madh në fillim u bë rreth sindikalistëve kosovar. Deputetja e PDK-s Eliza Hoxha tha se kryeministri Kurti po i kërcënon e shantazhon sindikatat, por shefi qeveritar ka vazhduar të mbajë qëndrimin e tij se sikurse në qeverisje ndryshimi u duhet edhe sindikatave në Kosovë. Në fakt me sindikatat ai po sjell diçka të re e të pa precedent në demokracinë tonë, që është shantazhi, kërcënimi direkt, antiligjore, antikushtetues ndaj tyre. Më duhet të them me keqardhje se është një pamje jo e mirë për demokracinë tonë. Sikurse në skenën politike në Kosovë, që ka pas nevojë për ndryshime, në shumë sektor të shoqërisë ka nevojë për ndryshime. Ta zëm, gjendja e rëndë në arsim edhe në shëndetësi, nuk është vetëm pasojë apartheidit viteve 90, nuk është vetëm pasojë luftës, nuk është vetëm pasojë këtë qeverisjeve të mëhershme, por të pafajshme nuk janë as disa kryesindikalistë. Në këtë foltore të kuvendit, prej që mbahet men, nuk ka pas një kryeministër i cili ka dashur të intervenoj kaq shumë në lidershipin e sindikatave. Ne kemi pas kundërshti të mëdha me sindikatat kur e kemi përpilu ligjin e pagave, por ne jemi pajtu për mos me u pajtu me ta. Debat aty u bë dhe rreth krizës energjetike. Kreu i AK-s, që është edhe deputeti i kuvendit, ka shprehur shqetësimin se Kosova është në rrezik nga i ftohti eteri. Zhvendosni një pjesë të kabinetit juaj në KEK, pra të ministrave, vendosni atje një shator, le të mërdhihen pak ta ministrat e juaj, le të mërdhihet edhe menaxhmenti i KEK-ut. Konsumi është shtet i madh, edhe për shkak të stinës së dimrit, edhe për shkak se mënyra jonë, edhe e punës, edhe e banimit, edhe jetesës, është e organizuar rreth ngrohjes përmes termoelektronave, por që besa edhe për shkak se energjia elektrike është lirë. Haradina i problemin me energjinë e ka lidhur me dy projekte që tha se i ka refuzuar Kosova, atë me Kontur Global dhe atë për gazin. Kjo gjë nxiti reagim nga qeveritarët. Fakti që ndron që Kontur Global është tërhequr
një anshëm në mars të vitit të kaluar. Unë nuk menoj që t'jegi vendin këtë seancë, unë menoj t'i ishdar sot me konë kek, në një shator t'u mërdhi bashkë me do kolleg tjerë. Se mendojni që në brenda viti, deri në vitin arshëm, ne do t'i ndërtojmë kapacitetet që nuk i keni ndërtuar për 20 vitet e kaluara, atëherë sigurisht që është pritje shumë e lartë, të cila nuk mund të bëhet. Ndërkohë në këtë seancë, deputeti PDK-s Ardian Kastrati ka kritikuar pushtetarët që sipas tij nuk reaguan fuqishëm ndaj deklaratës së ministrit të brendshëm serb, që mohoi masakrën e Reçakut. Të dasht që në fakt ditën kur ai ka dalë, kjo ministra e Kurtit Gërvalla, që i ban taka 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 edhe me zispret më shku me jap dëshmi për kadrin edhe ashimin atje, me dalë me reagu për këtë çështje, dhe nuk u po që reagoj. Po edhe kryeministri në fakt edhe këtë qeveria së bashku. Zoti Kastrati, nëse jeni në ngjarje, shteti i Kosovës ndaj këtyre veprimeve reagon me procese gjyqësore dhe me dënime të personave të cilët mohojnë këto masakrat në Kosovë? Këtë të hënë sërish u kthye debati për të burgosurit e Kumanovës. Çka është bërë që ata të mos cilësohen si terrorist, sepse në këtë son, në këtë kuvend është debatuar këtë fushë? Epitetin e padrejtë terrorist e ka thënë kolegja juaj, ndërkaq që ju tash kinse po brengoseni për djemët e Kumanovës që mbohen në burg atje. Sa du vërtetua kush ka qenë makineria manipuluese, sepse e saktësoj qartë kryeministri me manipulimet që armata e udhëhequr prej tij ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe. Seanca ka vazhduar me pikat të tjera të rendit të ditës. Federata e sindikatave të shëndetësisë të Kosovës i ka reaguar kryeministrit Albin Kurti, i cili gjatë fjalimit të sotmë në kuvend ka thënë se sindikatat aktuale në vitin 2017 kanë pasur marrëveshje me PAN-in në prag të zgjedhjeve. FSHK-ja në reagim thotë se Kurti ka përdorë gjuhë të urrejtjes dhe asgjë çfarë ka thënë ai nuk qëndron. FSHK-ja në reagim ka demantuar edhe fjalët e kryeministrit Kurti, duke publikuar marrëveshjen e mirëkuptimit me PAN-in aso kohe dhe në fund paralajmëruan grev. Duke qenë se Kurti është në rrugë për të dështuar njëkohësisht duke dezinformuar në të gjitha aspektet, atëherë si mbetet asgjë tjetër vetëm shkatrimi sindikatave. Shihemi në grev, përfundon reagimi. Edhe kryetari i Zbashkut, Rahman Jashara, i ka reaguar. A i ka muar akuzat e kryeministrit Kurti, për të cilat tha se marveshja me PAN-in ka qenë për ligjin për vitet e 90-ta. Marveshja në fakt është e vërtet që e kemi lidhur, por Kurti duhet ta thot edhe pjesën tjetër të së vërtetës. Në atë kohë çdo subjekt politik i kemi dërguar kërkesë që të ulemi dhe të bëjmë marveshje me përmbajtjen e tekstit të njëjtë. Marveshja me PAN-in ka bërë që ta kemi ligjin për vitet e 90-ta, sepse atë marveshje e kishte nënshkruar dhe kryeministri Haradinaj dhe kryeparlamentari Veseli në emër të partisë të tij, ka thënë Jasharaj. Ai ka shtuar se nuk janë në funksion të asnjë subjekti politik dhe se në zbashku në fakt të mbrohen interesat e të punësuarve në sektorin e arsimit. Komisioni për buxhet, punë dhe transfere me shumicë votash ka miratuar raportin me amendamente për projekt ligjin bindarit buxhetore për buxhetin e Kosovës për vitin 2022. Kryetari Komisionit Armen Muja propozoi që seanca e kuvendit të Kosovës për shqyrtimin e projekt buxhetit në lexim të dytë të bëhet sa më parë që është e mundur para datës së caktuar 22 dhjetor. Projekt buxhetit 2022 planifikuar mbi 2.7 miliard euro është miratuar në lexim të parë më 25 nëntor. Presidenti Vjosa Osmani ka potencuar sërish sot rrezikun e destabilizimit të Kosovës dhe rajonit nga shtrirja e ndikimit rus dhe eksponentëve të tyre në Serbi. Ajo e bëri këtë deklarat pasi pranoi letrat kredenciale nga ambasadorja e Lituanisë në Kosovë. Në këtë takim presidenti Osmani theksoi se Kosova pret mbështetjen e shtetit të Lituanisë në përpjekjet për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Siç njofton presidenca, të dy palët ranë dakord të arrisin nivelin e angazhimit me fokus të veçantë në sferën e mbrojtjes, arsimit, shkëmbimit ekonomik dhe sferave të tjera të interesit të dyanshëm.
Gjukata speciale ka dëgjuar sot dëshmitarin e 10 të mbrojtur në rastin ndaj Salim Mustafës mbi 5 orë me kërkesë të prokurorës së specializuar. Dëshmitari i mbrojtur është dëgjuar në seancë të mbyllur, derisa vetëm një pjesë e shkurtër ishte e hapur, ku dëshmitari dha detaje për zhvarrimin e dy trupave. Gjykimi ndaj Salim Mustafës ka nisur më 15 shtator të këtij viti. Në 24 orët e fundit në Kosovë janë regjistruar 8 raste pozitive me koronavirus nga testimi 2496 mostrave. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se gjatë kësaj periudhe janë shëruar 6 qytetarë, ndërsa nuk është regjistruar ndonjë rast me fatalitet. Numri i rasteve aktive është 323. Po ashtu, sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë dhënë 344 doza të vaksinës anti-Covid. E përhapja e gripit sezonal në vend ka bërë që shumë nxënës të mungojnë në mësim. Drejtues të shkollave fillore të mesme të ulta dhe shkollave të mesme të larta në kryeqytet thonë se deri në 7 nxënës në një klas mungojnë çdo ditë si shkak i këtij gripi. Ndërkohë pediatri Nejmedin Osmani tha për RTK-n se javët e fundit është rritur numri i fëmijëve që po kërkojnë trajtim ndaj gripit sezonal. Ndonë se situata me pandemin si shkaki koronavirusit në vend po paracitet relativisht e qetë, është gripi sezonal që javëve të fundit është përhapur në përmasat mëdha. Për pasoj, shumë nxënës të shkollave të mesme të ulta nuk po vjojnë mësimin. Këtë e konfirmojnë edhe drejtues të shkollës Gjergjfishta dhe shkollës së Gjelbër në Prishtinë. Në ndrimin e parë dhe në ndrimin e dytë, është numri dikon 4 deri në 5, numri maksimal që është me grip sezonal. Dhe thot që kemi evidencat prej prindrëve, prej nxënësve të cilët janë me grip. Tash që dy javë pothuajse është numri më i theksuar i mungesave nxënësve, sidomos te cikli ut, ku ndodh që brenda dite 4 deri në 6 nxënës, 7 eventualisht brenda klase mungojnë, kurse te cikli i lartë edhe aty vërehet një mungesë nxënësve, mirë po është më pak e theksuar. 2 deri në 4 nxënës pothuajse në secilën klasa dhe aty janë që kanë mungesa. Secili fëmijë mesatarisht po humb nga 3 deri në 7 ditë mësim në shkollë. Pediatri Nejmedin Osmani thot se ditëve të fundit është rritur numri i fëmijëve që po kërkojnë trajtim si pasoj e gripit sezonal. Gjendjen e kanë relativisht mirë kështu, por që ata që kanë dobronhite obstruktive, ata fëmijë po kanë probleme. Kryesisht ka temperatur, skuqje e fytit, kokë dhimbje, dhimbje e muskujve, për afërsisht sukur të tjerët. Veç të vegjëlve, në mësim po mungojnë edhe nxënësit e shkollave të mesme të larta si pasojë e gripit. Ka dy javë që ballafaqohemi me këtë pandemi, ta them të gripit sezonal. Gripi po e bën të veten, do të thonë siç thash 5-6 nxënës e më shumë që dy javë ka që na mungojnë dhe është do të thonë kuptohet një pengesë për mbarvajtje të procesit mësimor bukurie madhe. Kur e merr totalin përsëri po është numër bukurie madhe janë diku rreth 150 nxënës që janë me grip sezonal. Ndërkohë sa i përket vaksinimit të nxënësve drejtues të shkollave të mesme të ulta, thonë se interesimi i prindërve për të vaksinuar fëmijët nuk është i kënaqshëm. Derisa në shkollat e mesme të larta ka numër më të madh të nxënësve të vaksinuar. Rreth një treta e popullatës në Kosovë nuk marrin shërbimet e nevojshme shëndetësore, ndërsa 18% e popullatës nuk kërkojnë fare shërbime shëndetësore për shkak të vështirësive financiare. Për këtë, Shoqata e të Drejtave të Pacientëve po i konsideron si të jetë nevojshme sigurimet shëndetësore. Ndërkohë, institucionet përgjegjëse thonë se do të ketë lëvizje në këtë drejtë. Si shkak i gjendjes jo të mirë ekonomike në vend, numër i vogël i qytetarëve marrin shërbime shëndetësore. Andaj, Shoqata e të Drejtave të Pacientëve kërkon që sa më shpejt të nisin sigurimet shëndetësore për qytetarë. Raporti i progresit tekson edhe më tej se 1/3 e popullatës në Kosovë mund të ketë rifreskim këtyre dhënave, pra nuk merr shërbimin e nevojshëm shëndetësor. Ndërsa 18% e popullatës nuk kërkojnë fare shërbim shëndetësor për shkak të vështirësive financiare. Profesor Jusuf Ulaj, këshilltar për shëndetësi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, u shpreh se si ekzekutiv do të lëvizin me një dinamik tjetër për të nisur implementimin e sigurimeve shëndetësore. Besoj që do të formohet një grup i ri punues në kuadrin të qeverisë, i cili do të bëjë analizën e asaj që është bërë deri tani dhe
do të caktohet një dinamik e zhvillimeve të më të tjeshëm drejt rregullimit të sigurimeve shëndetësore. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Arsim Berisha tha se ndërhyrja në ligje është e domosdoshme. E donë edhe koha që të jemi në nivel bashkohor, që të fuqizohet kapaciteti administrativ njerëzor, infrastrukturor, si kusht për fillimin e grumbullimit të kontributeve. Ulrika Rikardson, koordinatore për zhvillim e OKB-s në Kosovë, u shpreh se pandemia COVID-19 ka treguar për nevojën për investime në sektorin e shëndetësisë. Në Kosovë ka shumë boshllëqe sa i përket të dhënave. Kam qenë dëshmitare se si personat, familjet kanë bërë shpenzime marramendse për remdesivir që e kanë porositur online dhe nëse kanë shkuar në spital kanë menduar se nuk do të jetë në dispozicion. Rikardson po ashtu theksoi se vetëm 7% e grave dhe 12% e burrave në Kosovë kanë sigurime shëndetësore. Gjykata themelore në Pej ka dënuar me 17 vite burgim Kamber Buleshka i pasi u shpall fajtor për vrasjen e një personi në shtator të vitit 2018 në fshatin i Stok i Poshtëm. Sipas akt gjykimit të shpallur, dënimi me burgim do të ekzekutohet pas 15 ditësh kur akt gjykimi të bëhet i formës së prerë. I akuzuari Kamber Buleshka i më 12 shtator 2018 në shtëpinë e tij në fshatin i Stok i Poshtëm për shkak të një mosmarrveshje në mes të pandehurit dhe tani të ndjerit, me dashje ka privuar nga jeta këtë të fundit, duke ia hedhur trupin në lumin Shushic. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka identifikuar raste të cilat rrezikojnë të parashkruhen. Në hulumtimin e tyre është identifikuar rreziku se në vitin 2023 rrezikon të parashkruhet edhe rasti falja e hidrocentraleve nëse nuk ndërmerren veprime të shpejta. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka identifikuar rastet ndaj 11 personave të akuzuar për korrupsion, prej tyre edhe të profilit të lartë, lëndët e të cilëve rrezikojnë të parashkruhen gjatë vitit 2021. Kjo u bë e ditur gjatë publikimit të raportit korrupsioni në prag të parashkrimit. Hulumtuesi Leutrim Gashi ka thënë se nëse nuk ndërmerren veprime të shpejta brenda 2 vitesh, rrezikojnë të parashkruhen lëndët edhe për 12 persona të tjerë, 6 nga të cilët i takojnë profilit të lartë, përfshirë edhe akt akuza falja e hidrocentraleve. Ne kemi gjetur edhe 11 persona të tjerë të cilët janë të akuzuar për korrupsion, ku bën pjesë edhe zyrtarët e zyrtarëve të lartë të shtetit, e që akt akuza ndaj tyre nëse nuk ndërmerren veprime të shpejta, normalisht që mund të përfundojnë edhe këto pa një akuzim përfundimtar. Këto raste edhe të parashkrimit të cilat të përmenden në raport, me siguri se do të jenë fokus të gjykës për të trajtuar dhe nëse eventualisht gjendet neglizhencë gjyqtarit gjatë punës së tij, atë normalisht që kjo vjen të cekët se duhet të zbatohet në përpikim ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve. Për të ikur mundësi së parashkrimit të rasteve, gjykatat e nivelit të lartë duhet të bëjnë gjithçka që t'i gjykojnë ato raste sipas ligjit. IKD-ja ka rekomanduar që për palët të cilat nuk paraqiten në seanca pa ndonjë arsye tim, të lëshohen urdhëresa për sjelljen e tyre ose masa të tjera, siç është ajo e paraburgimit. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.